Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në Ramazan, çdo vepër e mirë është madhështore, po disa vepra janë të lehta dhe shpëlimin e kanë të madh. Për shembull, është dhikri, përmendja Allahut të xhelal, kujtimi i madhnisë së Tij subhanahu wa taala. Cili është dhikri më i mirë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Afdalu ma qala an-nabiyuna min qabli wa ana la ilaha illa Allah." Fjalia më e mirë që e kanë thonë pejgamberët para meje dhe unë është la ilaha illa Allah. Shahadeti. Në këtë rast, shahadeti më i plot është ajo që e themi na kështu: La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo është dhikri më i plot. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: kush thot gjatë ditës 100 herë la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, e ka shpërblimin sikur të liron 10 robër. Kaluarën kishte sklever, kishte robër. Edhe kjo fjali që e thot besimtari 100 herë, e ka shpërblimin sikur të ketë liruar 10 robër prej njerëzve, 10 sklever. E tani, nëse ti gjatë gjithë vjeqit e fundit thue çdo ditë nga 100 herë la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, edhe arin ajo natë që tjetë nata e kadrit. Bën e llogarit. Do thotë 10 robër të liruar herë 1000 janë 10.000 robër të liruar. Është shpërblim jashtëzakonshëm. Nëse ti e thue më shumë, nëse thu 200 herë, 20.000, 300 herë, 30.000. Nëse thu 1000 herë, janë 100.000 robër të liruar. E tani çka fiton nga lirimi i robërve? Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Buhariu dhe Muslimi thotë: kush bëhet shkak për të liruar një sklav, një rob, do ta liron Allahu nga zjarri i xhenemit atë njeri për çdo gjymtyr të tij, një gjymtyr të tij. E shihni sa është shpërblimi i madh. Andaj gjatë ditës dhe natës, po sidomos gjatë natës, besimtari duhet të jetë gati dhikrit, përmendjes së Allahut të xhelal. Dhikri është për adhurimeve më të dashura te Allah, sepse besimtari e kujton Allahun dhe përmend atë. E kujtimi Allahut dhe përmendja e tij është manifestim i dashurisë që ka njeriu në zemër për të. Andaj të dashur vëllezër, vjeçin e fundit të Ramazanit, këto net që kanë mbet, shtojnë përmendjen e Allahut. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. E sidomos këtë formulë që vadhan: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo është dhikri më i plot dhe shpërblimet janë më të mëdha. Edhe shpërblimin e keni siç e përmendëm pak më herët. Shpërblimi është i çuditshëm, është marramendës. Po më e çuditshme është shpërfillja që bëjnë besimtarët ti shpërblimit kaq të madhështor. Andaj veni re, zgjohuni, jeni të vetëdijshëm dhe të vëmendshëm, mos lejoni të ikë koha të kot. Allah ju shpërblet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.